Për shëndetjemi që unë jam Benita dhe ky është Nelly jam. Më në fund pas 50 vjetë tendence hapa dhe jam shumë e lumtur që kam ju kallzu botën e Benetës edhe çka ka të bëjnë të. Pak a shumë lidhet me grem, flok, peshje edhe shumë sene tjera. Kjo video është për juve mi u tregu që unë vinë supportimi juve për subscribe edhe like. Po ashtu të dhe kështë Instagrami jam. Edhe du mi u tregu që ku mundu maksimum ju jep pozitivitet, si jam njëri shumë pozitiv edhe shumë happy edhe shumë dinamite edhe jam shumë lumtur që tash jam edhe këtu ofër juve. Pra, deri videon e radhës që ku mundu maksimum ku kënë e regullt, njëru do gjofshim edhe faleminderit për juve.